kanë nga rria, kanë falë dhe majtë. Kosova ka shumë gjas të lihet jashtë procesit të Berlinit. Një gjë të tillë e tha edhe vetë para shtetit, Vjosa Osmani. Krejt kjo pasi qeveria po refuzon që ta heqë masën e sigurisë ndaj mallrave serbe. E nëse vendi përjashtohet nga kjo nismë rajonale, po vlerësohet se do të ketë pasoja të rënda në ekonomi. Tërheqja e Kosovës apo përjashtimi i Kosovës nga procesi Berlin do të ishte humbja më e madhe ndoshta pas pavarësisë. Kosova në asnjë kusht nuk guxon që të vjen në një situatë ku mund të përjashtohen nga procesi i Berlinit. Dhe kjo do t'i kushton financiarisht rrëf 1 miliard euro. Ne do t'jemi edhe njëherë më të izoluar. E për kompanit kosovare që për tre kanë vendet e jashme, vlerësohet se do t'jetë një tronditje ekonomike. Vetëm në region, si rajon, ne eksportojmë dikon me 300 milion euro. Dhe një vendimi tillë, neve dieta një shorë pasojave dhe të nasilin, kur do të kemi zvoglim të prodhimit vendor dhe lansimi do të rrezikohet dita ditës që t'i humbin tregjet, e kur dihet që ministë sakrificit e modhe, prodhimi vendor dhe sektori privat të ka rritur që të lanson produktet të tyre në tregun rajonal për dhe tregun e Evropës. Ndërsa ekonomistët ka një thirrje për institucionet shtetërore. Kosova duhet të jetë ma e zëshë, ma aktive në iniciative, në proceset rajonale, duke marrë parasysh ekonomia Kosovës, ekonomia që bëhet nga importi, edhe humbë më shumë se vendet e tjera, edhe është një ekonomi e vogël. Mandati i procesit të Berlinit është për ta lehtësuar bashkëpunimin rajonal midis gjashtë vendeve të Ballkanit Perëndimor, Shqipërisë, Bosnjë-Hercegovinës, Kosovës, Maqedonisë së Veriut, Malit të Zi dhe Serbisë, për të mundësuar atyre që t'i bashkohen në BE-së.